Për më shumë se 2 dekadash, vijon ende të diskutohet data e çlirimit të Shqipërisë. Por si është e vërteta? Në fund të nëntorit të vitit 1944, pas çlirimit të Tiranës dhe një pjesë të Veriut, mbetej ende qyteti i Shkodrës në duart të gjermanëve. Shkodra ishte qendra e fundit e Shqipërisë ku grumbulluan rreth 4000 gjerman dhe 2500 bashkëpunëtor të tyre. Luftimet për të marrë këtë qytet nisen më 23 nëntor. Çlirimi i Shkodrës ka qenë padyshim një ndër aktet më të mëdha historike. Gjatë natës së 28 nëntorit, gjermanët për të penguar forcat partizane bënë minimin e të gjithë qytetit për ta hedhur në erë, plan i cili dështoi. Në një situatë të tillë kritike e të pashpresë, komanda gjermane mori vendimin që repartet naziste të largoheshin nga Shkodra pas bardhur ende dita. Në këtë mënyrë, në orën 4 të mëngjesit të datës 29 nëntor 1944, repartet naziste lanë Shkodrën dhe nisën udhëtimin në rrugën Shkodër-Koplik-Hani Hotit për të dalë në malin e Zi. Lajmi i mirë u dha me 30 nëntor me njoftimin: Shkodra u çlirue. Tirana feston sot natën e bardhë, një festë e cila pavarësisht se nuk është me origjinë shqiptare, po gjen hapësirë. Por çfarë nënkupton nata e bardhë? Kjo festë ka origjinën nga Shën Petersburgu i Rusisë dhe emrin e ka marrë nga solstici veror, ku dielli perëndon vonë dhe errësira nuk është e plotë. Gjatë kësaj periudhe, dita në Petersburg është e gjatë, dielli perëndon rreth orës 10 të mbrëmjes, ndërsa muzgu zgjat thuajse gjatë gjithë natës. Për të festuar këtë moment të veçantë, qyteti qëndron zgjuar gjatë gjithë natës, duke realizuar aktivitete të ndryshme. Por pavarësisht se është një festë e largët, nata e bardhë nisi të festohej edhe në Europë. Qyteti i parë jashtë Rusisë që festoi këtë festë ishte Parisi në vitin 2001. Por pas Francës, të gjitha qytetet nisën të promovonin vlerat e kësaj feste dhe në vendet e tyre. Ndërtohesh edhe Tirana, kur prej disa vitesh kjo është bërë një festë e veçantë që mezi pritet nga të gjithë. Bashkia e Tiranës me rastin e kësaj feste organizon aktivitete të ndryshme për të gjitha moshat. Kemi natën e bardhë dhe prej disa vitesh është kthyer në një traditë në kryeqytet, përveç bareve, restoranteve që qëndrojnë të hapura gjatë gjithë natës, do të ketë edhe aktivitete të shumta. Për të folur për këtë çështje, me mua është bashkuar Lorena Prifti, e cila vjen nga Bashkia e Tiranës. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Një ditë sa më të bardhë, ta nisim duke marrë shprehjen? Patjetër. Ta marrë to. Dhe le të flasim për aktivitete kulturore. Filloj unë? Atëherë, vetëm ata që guxojnë të humbasin shumë, mund të arrijnë shumë. Robert Kennedy. Shumë e bukur është shprehja. Ndryshimi ndërmjet asaj që bëjmë dhe asaj që jemi në gjendje të bëjmë do të mjaftonte për të zgjidhur shumicën e problemeve të botës. Gandhi e ka thënë shprehje tjetër. Do të ndalemi tek aktivitetet çfarë pritet që të ketë sot. Në fakt qytetarët kanë pasur mundësi nga e mërkura deri ditën e diel të kenë 5 ditë të plota pushim dhe mund të shfrytëzojnë maksimalisht. Por sot është natë e bardhë, është qershia mbitor, le të themi. Po, le të themi që kjo arrin kulmin e festimeve, sepse për natën e bardhë, e cila tani më është bërë një traditë në qytetin e Tiranës, ka festime të ndryshme dhe nuk limitohet në festat fillojnë që në datën 28 nëntor, por le të themi që festimet në natën e bardhë janë pak më ndryshe. Nëse në 28 nëntor kemi ngritjen e flamurit, në natën e bardhë kemi dhe festimet të tjera, pra përveç se të gjitha institucionet të cilat do të jenë të hapura, institucionet flasin për institucionet kulturore, do të kemi dhe gjithashtu dhe koncerte dhe festat të ndryshme të cilat përfshin një grup më të gjerë moshash. Kemi aktivitete dhe për të gjitha grupet e moshave, duke filluar që nga fëmijët, me teatrin e fëmijëve, me teatri metropolitan, teatri kombëtar, muzeu kombëtar, gjithashtu eksperimentalit të gjitha, por gjithashtu bunkarti dhe muzeet që do t'jenë, por dhe institucionet shtetërore. Janë të hapura, fillojnë që në orën 18, ato fillojnë të gjitha që në orën 18, që në varësi të ndryshme orare për të gjitha aktivitetet dhe përmbyllen me një koncert madhështor i cili bëhet në sheshin Skënderbej, ku do të ketë ftuar të ndryshëm. Kur fillon koncerti dhe do të përmendim disa nga emrat e të ftuar. Patjetër që po, pavarësisht neve na pëlqen pak edhe ky elementi që njerëzit dhe qytetarët vetë të inkuriozohen pak, sepse është një atraksion akoma më shumë momentin që ti shkon, po mirë, duhet të dinë 2-3 emra që atëherë e fillojmë le të themi me emrin më të madh, ato që ne presim, emrat më të mëdhenj që janë Aurela Gaçi, Elhajda Dani, Vesa Luma, Erik Loshi, por ka edhe të ftuar të tjerë, siç janë Gjej Sara, Melisa,
Dhe të gjithë do të mbajnë një koncert madhështor i cili është një koncert i kushtuar specifikisht 29 nëntorit, tani më është bërë një tradit në Tiranë që ne kemi një koncert gjatë orëve të vona të darkës. Fillon orën atëherë koncerti, më thënë le të themi, ne përgjithsisht i ftojmë qytetarët që të vinë pak më përpara sa të fillojë koncerti. Ka muzikë me DJ aty derisa të fillojë koncerti. Derisa të mblidhen, sepse le të themi nëse qytetarët ndodhen tek bunkarti i cili ndodhet pranë Bashkisë së Tiranës, t'i japim kohën e dur që të mblidhen, të përfundojnë xhiron atje dhe të mblidhen më pas tek sheshi Skënderbej, sepse siç e thash, të gjitha institucionet do të kenë aktivitete të ndryshme në orare të ndryshme. Fillojnë në orën 18, por do të kanë kozjatje të ndryshme, kështu që koncerti zyrtarisht fillon në orën 19, por siç e thatë edhe ju, fillon me një DJ, pastaj fillon me daljen e këngëtarëve të Dhe do të zgjasë deri pas mesnatë me DJ? Në të përgjithshme zgjat deri në orën 12 të natës, por që sigurisht më pas në varësi të kërkesave pak edhe më pas të spektatorëve. Varet se si do të jetë atmosfera. Po, por që më pas të rinjt në të përgjithshme më pas shpërndahen nëpër Tiranë, në zonën e Bllokut apo edhe në vende të tjera, pasi festa vazhdon deri në orët e para të mëngjesit. Janë të gjitha të hapura ditën e sotme, edhe institucionet. Pra, përmend pak më para muzeun edhe bunkartin, këto do të qëndrojnë edhe pas orës 12 të jenë të hapura apo jo? Atëherë, këto në të përgjithshme vazhdojnë deri në orët e para të mëngjesit. Ka disa institucione të cilat rrinë deri në orën 2 të mëngjesit, 3, po thash, ato kanë bërë një kalendar të vetin, gjithmonë në bashkëpunim, dhe të gjitha kanë bërë një kalendar në bazë të aktiviteteve, sepse për shembull teatri i fëmijëve nuk qëndron deri në orën e para të mëngjesit, po, por është në bazë të aktiviteteve dhe varet se frekuentimi i cili i bëhet. Për shembull shtëpia e gjeteve është një nga institucionet që është më së shumti i frekuentuar, sepse dhe kurioziteti i qytetarëve është shumë i madh për atë institucion, por jo se lëm pas të gjitha institucionet e tjera. Të gjitha kanë frekuentimin e vet dhe është treguar dhe sipas statistikave që vit pas viti qytetarët e ndryshojnë institucionet. Pra nëse një qytetar një vit më përpara ka qenë tek një ose 2 institucione të tjera, vitin e ardhshëm frekuenton 2 institucione të tjera gjithmonë pa lënë koncertin, sepse sado, rreth orës 9 ose 10 të mbrëmjes është akoma më atraktive një atmosferë që krijohet në shesh se sa një institucion. Po mirë, me ndezjen e dritave, me këtë atmosferën e përgjithshme që është krijuar tani për fund vit, atmosfera edhe të sheshit duket se është shumë e këndshme. Po, është një atmosferë. Edhe pa pasur koncert njerëzit mblidhen aty në mbrëmje. Po, është një atmosferë shumë e ngrohtë në shesh, sepse dhe mënyra se si janë vendosur dhe ato shtëpizat që janë vendosur rreth pemës, dritat që përdoren, njerëzit që frekuentojnë sheshin Skënderbej, bëjnë të mundur që të jetë një atmosferë shumë e ngrohtë. Pra edhe pse jemi në ditë shumë të ftohta dhe priten ende ditë shumë të ftohta, sheshi Skënderbej nuk qëndron kur bën, qoftë me një muzikë në sfond, qoftë me njerëz që dalin familjar, qoftë me atë verën e ngrohtë që mund konsumohet aty, bëhet një atmosferë edhe më e këndshme. Mirë, zota humbin sot koncertin, por edhe vizitat në këto institucione të rëndësishme të artit edhe të kulturës që do të qëndrojnë të hapura jo vetëm ditën e sotme, por edhe në ditët në vijim, edhe të premtet, shtunë edhe të diel janë plot me aktivitete. Kështu që thirrja është natën e bardhë mos e kaloni në shtëpi. Patjetër që po, le të vinë, le të na bashkohen, ne premtojmë që realisht do të ketë një atmosferë shumë të këndshme. Mirë, unë të falenderoj, ishte shumë kënaqësi dhe shpresoj që të argëtoheni ju, por edhe të gjithë qytetarët të cilët janë duke na ndjekur dhe do të zgjedhin që ta kalojnë në mbrëmjen e sotme, por edhe fundjavën në kryeqytet. Faleminderit edhe një herë Lorena. Ne do ndalemi në pak reklama dhe më pas me Enver Bytyçin, me profesorin e nderuar, do të flasim për marrëdhëniet midis Shqipërisë edhe Kosovës pas mbledhjes së qeverisë. Deklarata e Ramës, e cila duket se ka përfaqësuar jo pak për një bashkim për nga viti 2025.